Jeri, duke u bazuar edhe insertit që sapo dëgjuam së bashku, do ta nisja me pyetjen se a ka presidenti serb Aleksandar Vučić përgjegjësi të drejtë për drejtë themi për dorëzimin e institucioneve në veri të Kosovës. Gjithçka që ndodh në Kosovë dhe gjithçka që ndodh në Bosnë e Hercegovinë, edhe në Maltëzi, fatkeqësisht edhe në Shkopë, ka një burim kryesor, ajo është Beogradi, zyrtar është presidenti serb. Vučić, i cili në kuadër të botës sërbe, e hegemonizmin sërb ka vazhdu në forma dhe metoda tjera me eshtysia gjithë, dhe natyresht këtë rafshin politiku në nesot, po diskutojmë veçandi me Republikën e Kosovës, që ka asë nuk është asë e rritë, ashe 35 vite në forma ndryshme, me metoda ndryshme, sërbet dhe Serbia ka vazhdu me qenë borimi konflikteve, borimi krizave, borimi luftrave fundjarë, po kjo krize e fundit, kjo ka paracitje e fundit, presidentit sërbë ka të bëjë ma shumë. Jo këne po paracitet erë me lëtë në syje, nostalgjik, propërëndimor, shpesh erë me kërkesa ekskluzive, por është në kodrë të mendësisë së ti politike, asë gjë e repër, ne asë gjë e repër, le themi për aleatet dhe për botën përëndimore, por po e mirë mbanë, po e mirë mbanë binarin e parë dhe dytë të politike sërbe. Binarin parë është Moskva, Federata Ruse, në cilin në këtë rast u koordinuan edhe për reagim, duke pas për ashtë Sergej Lavrov, pati një deklarat para konferences e prezidentit sërbë, tërsa binarin dytë është Bruxelli, BE-ja, pjesa përëndimore e votës, ku a i vazhdojnë me rujtë në gjoja, primën evropiane të interesit Serbis, NATO-ja, kuadër partneritetit për pace që shtetit sërbe ka, dhe në veç anti rolin e Serbis në furnizimin me mjetë lufte dhe me mjetë ushtarake të Ukrajines. Serbia u furnitori kryesor për shkak të shumë arsyeve të Ukrajines do rrethona dhe ka një pesh që sërbe tja atribojnë vetës ma shumë zëvën e tjera. Por unë e shumë dërrafshe, lufta me Prishtinë në kuadrë të saj, me Republikën e Kosovës dhe raporti me Tiranë në Republikën e Shqipnisë janë bëha problemi kryesore i presidentit sërbë. Qërë? Se pesha Tiranë zyrtare është rritë, është avanzu në raport me NATO, në raport me BN, raport me Washingtonë, nërsa Serbia po vazhdojnë me vujtë rurin e Shqiptarëve në Balkanë. Dhe gjithë shka që ata e qujnë ullje dikimit shqiptar, në barë shqiptar, ndoshta përda në Balkan në raport me aleatet, e është në kodë strategjisë, në goditje që ja jepë Kosovës zyrtare, ja jepë Republikës Kosovës për cilën ata nuk po bajtojnë.